videot. Okej, okay. Ajo është thjesht një bisedë fetare që mund zgjaste okay. Ngjësore diçka e tillë. Rituali është tjetër gjë. Dhe ai që prin imami apo hoxha respektiv, sigurisht që në momentet e faljes 5 apo 10 minuta, as nuk ndërhyjnë tia më radh. Pra piesa e tyre dhe ardhja në Shqipëri, sigurisht që ka qenë ato që shpegoj me drejt Zoti Osmani, në historik të pas shtatorit 2001, dhe jo pa qëllim në Shqipëri. Ka patur tentativa të shumta dhe në Republikën e Vëllezërit tanë, Republikën e Kosovës dhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në ato vite, gjithmonë pas shtatorit 2001 apo 2002, bashkësi të konsoliduara, aq sa mund të jenë, nuk marrim në analizë ato, por koha tregoi ato që nuk lejuan ndërtimin e tyre. Solli ato që ata nuk i pranuan ndihmën e tyre bujare në Thojza, pra për të shtuar medreset siç u vepruan në Shqipëri, pra një vizion. Erdhën me vizionin, shiko. Shtrirja e shkollave me profil fetar do të ndihmoj shqiptarët, ku diun, porta për në Evropë. Për mua këto janë utopira, koha i vërtetë ja sa shpejt, nuk kaluan as 2 dekada. Në fakt çka ishte? Kemi pat disa shkolla, nuk po shkoj para 67, por pas 90-s, me tarifa shumë simbolike, korrigjoni nëse ashtu, ose absolutisht fare pa pagesë, medreseja e Tiranës apo edhe diku tjetër, dhe pas ardhjes së gylenistëve, të gjitha këto shkolla kthehen të pamundshme për familjet shqiptare që dëshirojnë të çojnë të regjistrojnë rritjen pagesat. Biznesi i fitimprurës. Se i kalohet, pra nga shifra simbolike dhe kanë qenë zero, thuajse kalohën në njësoj si gjysë kolegji. E kuptoj. Dhe kjo nga komuniteti, ose kryesia, ose më sakt, ndjes, ju, jo publiku, rrogtarët nuk bëjnë asnjë zë. Pse? Sepse zinxhiri është me synimin gjithçka të mbështetet mbi financa. Nga medreset, pastaj tek kolegjet, to e marrë për shembull, se s'kam drejtë në fare as ndërhyj, as nuk më intereson, tek kolegjet e pastaj te një shkollë, një shkollë e lartë që edhe emrin edhe për këtë ua kanë kursyer shqiptarëve një emër të ndritur, qoftë Ali Korça, qoftë Ibrahim Dalliu, qoftë edhe Mtej Vebi Dibra, qoftë dhe Ali Podgorica, por duhet një emër Bedriu, pra Bedër, ç'lidhje ka? Por të gjitha këto të diktuara, të porositura, të porositura dhe të ardhura nga pensi. Çfarë ka Bedri, domethënë është universitet privat apo jo? Ua shpjegoj gjithat. Gjithashtu është gjithashtu pranë. Bedri nuk është universitet, është i Komitetit Musliman të Shqipërisë. Është i Komitetit. Do ta shpjegoj unë se sa është i komuniteti. Të ardhura nga Pennsylvania. Pra sepse nuk ka dot të ndër miliona shqiptar apo në historikun një shekullor të komunitetit nga 923-shin 2000 e sa një emër shqiptar. Pra kombëtar tyre që përmenda. Dhe jo, sigurisht për fatin e keq opinioni publik shqiptar shumë çka i dëgjon për herë të parë, patjetër. Edhe që universiteti në fjalë ishte pjesa ishte në ndjes. Që universiteti në fjalë është në pronësi të Komitetit Musliman. Po kam, do ta tregoj se sa është, jo, ndjes, do ta tregoj se sa është në pronësi, se sa është në pronësi, okay? Okay. Në raport me shtetin, me Ministrinë e Arsimit, me kuadrin ligjor, duhej që si të gjitha universitetet private apo shkollat e lartë, se nuk është në universitet, është shkollë e lartë, pra është kolegji universitar. Më poshtë, kolegji universitar. Si jo, do qoftë, është institucion i arsimit lartë. Patjetër, edhe kjo ka rëndësi sepse në raport me publikun kamuflohet diçka. Tani quhen IAL, do të thonë institucionet e arsimit lartë. Po jo, nuk është ashtu fjalë vjen pa përmend në emër universiteti, po them. Jo, kuptoj, kuptoj. Di... Jo, kuptova se ashtu thua. Okej, okay, pra janë universiteti. Fakt, nuk bëni pyetje se e kam për të dy në fakt. Ja, ta mbaroj zot se nuk i kandiduat për kryetar të Komitetit Musliman në këtë moment. Ja, ato ju ose zoti Topull se po shkoj këtu të vetrat të teatrit. 10-10. Ku ka më skaz? Zoti ja hyri para 4-5 vjetësh. Dhe në raport me kuadrin ligjor, ministri do të bëhet më maço lakror. Fiks. Ka vënë pik mi. Dhe një sekondë ta mbaroj zot gura. Dhe në raport me Ministrinë e Arsimit, kuadrin ligjor, sigurisht që justifikohen se është i komunitetit.